Tot unë qënë, më thonë, në mëngjes, apo doli lojmi, për më thrasin, një katër ambasador, njëri mas tjetërit, a është fake news kjo, se s'ju do ke përlezojnë në raportet edhe së përmëshin me besu, vëtën që që shështë kjo e mundun që një minister e një vendi sovran thot që shteti është i përkohshëm. Kjo është, si kur të që tash me thonë që televizioni ku jetu përnue, kjo është një televizion i përkohshëm, do më thonë ka shumë shpejt ko me marë fund. Qa kështë bo prënari këti televizioni? Meran, s'ki shprit në gjysë të emisionet ishore dhe lirë edhe të kështë jek piktushit. Isha jek vetë? Po ju, po... Së është skandalozë, se nëse në nëjë, për diska që është të përkoshme... Nëse është tje përkoshme, s'ka lipje në këtë shka bëjnë të... Po, nëse aje merë rogë për shtetit Kosovës, aje është betu, a di që dhe më thonë mu, betu, më thonë, shkelje betimit është vej për penale, më thonë, normalisht, kishim qenë një shtetë të manë normale, na për të regojmë që si jemi Ska në këptë të gjithë, ska për qëfar mesajë për e? Kryministri shdoftë me shkarku, nëse kryministri se shkarkon presidente, do është me kërku kryministrit shkarkimin e ti, sepse kjo është grushtet, është rrezikim i rendit kushtetus. Nuk ka... Ti nuk unësh me thonë, une nuk du me egzistu, se egzistan vlavë jemë. Momentin që ti ke linë, që ti ka bo nona e baba, ti ke jetën tonë, ko jetën e vetë, Shka të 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 kje përkoshme? Cëllisht, a... Pa e dhe me që Kosova ka më bashku me Shqiprinë, sepse që gjëthaj, së mundet me pasë kom Kosovarë, dhaj kombin e lidhke me multietnicitetin. Që ka lidhe kombi me multietnicitetin? Ti ke kombi multietnike, ke kombi monetinik? Këto nuk jenë të sotit. Po të më këtit të zhvillimet politike, edhe këto, jemi në prak të bisedimeve, jemi, është partija Zotë Italiju e ka refuzu korizimin e kufive, e në edhim si marë dherit e këto është ndryshimi kufive. Qëka, qëfar mesaj jep? Qëka ko? A pësplon letrat, a mesonit që është një gaf, një besimin Zotit Aliu, apo... Jo, është një bindje, një mesaj që e jenë një kozër fysishëm. Një, dohon që përan që nga koha e Shukut Enver Hoxha, dhe ajo, dohon një diçka që apichet, nuk hiqet, ndikur... Dhe një shprej popullore ujku kime në rëndë. Së do me thonë për ata, unë jëmë probashkimin këmëtore, unë pjatëm një njerës që jetëj edhe presa ditë. Këtu pa kodë dhe lejmë i pikpojmë, po flasëm me pozicionin shtetënore. Kjo është ideja cëllën për du me kapë, zëtë ispajivë. Për te asoj s'ka besojnë ju, s'ka besojnë në pjesët atjetër. Për du me nalë të aspekti shtetënore. Qëka do të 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 regon një sërizitet kulmor të shtetit Kosovës mësë reagimi. Dhe më dhanajde, unë nuk e di ku ka ndonë në ndonjë vend që një minister dhe të thotë jashpal zakonisht, kur një minister ose një zyrtari lartë shpal në shtetë, aty shpërthen luftat civile ose ndamjet, kur ka thonë Stipe Mesi që s'kom egzistu Ma, unë jam presidenti i fundit, ma ajo u konë dhe i fundit, sepse u është përbo Jugoslavia, tjera. Kjo, imaginare përshambë që to me thonë Shep Kamberi përshambull, me thonë Parlament Sërbis. Arrestohet në vend, me thonë Sërbia është një shteti përkoshëm, ajo arrestohet. E tash, që është ti me thonë për shtetin tonë, për shtetin që ti... dhe mund të drejton që hanë bukë për tina, kjo mund të ndohë veç diku njëzët shmendur. Apo shkojmë drejta saj Shqipritët si shuhet korizimi kufive, cëllën e tha dhe kërinistë? Jo. A është deklerat Ali Bunaliut vërtet që shë besën, që shë menon, një gaf, apo është një mesasht, për dhe njeri kozaj fusi shumë? I qeverisë kurti, mëri prej bashkëveprimtare Shiko, një shteti përkoshëm duhet sa ma parë duhet me rënu dhe duhet me shkurtu përkosin që me realizu të ato që ati e ki synem. E prandaj, kur ishove, kjo po për e kuptoj, tek tash pse jë ndalë ndërtimi rrugve, autostradove në Kosovë,
Domthonë ai don me shkurtu jetën ti shtetit. Prandaj ka nal për shemb, prandaj autostrada Mitrovic-Prishtinë pikur o boli Bonaliu, ministër i infrastrukturës nuk ka përparuar asnjë milimetër, sepse ai don me shkatrru shtetin e Kosovës. Ai kjo është, prandaj kjo është, ai e tha edhe hapun, momentin që ti e thuve që ky shtet është i përkohshëm, ti ke shpall synime armisore ndaj çati shteti, edhe ai edhe me vepra ka dëshmu këto, edhe prandaj do duhet kishte reagime të fortë. Unë e pash reagimin e Lumir Abdixhiku, që ishte një reagim normal, po shumë i butë për një kësi raste. Ishte pash reagimin e Faton Pecit, në amën të listës, edhe ishte një reagim normal, por edhe shumë i butë për një rast të tillë. Reagimi i Albin Kurtit ishte katastrofik. Do më thonë, Albin Kurti, a e shpalli edhe 28 nëntorin një prill. Se tha, e ka thonë me një emision festiv në 28 nëntorin, që të më thonë, që 28 nëntorin një prill, që mund është me thonë cena jo serioze, për kunda zi, me 28 nëntorin, du të më kunë shumë a serioze, se sonë në gjdo do tjetër, po thuaj. Jo, mja shkurtu ymrin